Historiana në Kosovë përbëjnë përpjekje për të krijuar një korpus prej disa vëllimesh për historinë e re të Kosovës. Ata mendojnë se ky botim do t'i shërbejë dhe afirmimit të shtetësisë Kosovës. Kolegu ynë, Ilir Ikonomi, është në bibliotekën e Kongresit në Washington ku intervistoi dy prej pjesëmarrësve të projektit. Hulumtuesja Lumi Hadri Divajn, që jeton në New York, dhe profesori historisë në Universitetin e Prishtinës Ibrahim Gashi erdhën në bibliotekën e Kongresit për të konsultuar burimet e mundshme të literaturës për projektin e ri 3-vjeçar. Ky është projekti më i madh i Institutit Historisë në Prishtinë dhe ka marrë mbështetjen financiare të qeverisë. Ai synon të përmbledhë në 4 vëllime historinë e Kosovës. Piknisja do të jetë antikiteti, por theksi do të vihet te periudha pas vitit 1913 deri te shpallja e pavarësisë. Në fakt Ministria e Arsimit, po dhe gjithë institucionet e vlerësuan transishëm këtë projekt dhe ndaj dhe i dhanë mbështetje, duke qenë se Kosova si shteti pavarun mbase duhet të ketë një histori të shkruar si që kanë të gjitha shtetet, një histori natyrisht jo shumë të detajshme, por një histori që përmbledh bazë, që përmbledh gjithë zhvillimet kryesore që kanë ndodhë. Pastaj, ky edicion do tjeti përkthyer edhe në gjuhën angleze, dhe ideja është që të kemi edhe ne një histori, si shteti Kosovës, të kemi një histori që nga antikiteti deri në ditët tona. Atëherë, në çgjendje janë studimet historike sot në Kosovë? Si do ta vlerësonit ju? Përgjithsisht nuk janë në gjendje të mirë edhe për mungesën e fondeve për hulumtime shkencore. Është ndoshta një prej projekteve të para pothuaj që seriozisht mbështet hulumtuesit të fushës së historisë dhe të tjerë që të mbledhin informacione të dorës së parë. Prandaj që mund të jenë burime arkivore, që mund të jenë burime, domethënë, hulumtime në biblioteka, siç është rasti këtu që jemi. Bibliotekës Kongresit. Kongresit, pra, që të përmbledhim gjitha ato burime primare që kanë qenë deri tash pak ose as pak të shfrytzuara në shkrimet që janë bërë për historinë e Kosovës dhe të rajonit. Zonja Hadri, ju keni marrë përsipër të kujdeseni për pjesën e lobimit në Shtetet e Bashkuara për Kosovën. E kam fjalën në periudhën para pavarësisë. Si ka funksionuar ky lobim dhe si është arritur të sensibilizojë administrata amerikane në atë kohë? Ashtu si thashë, unë jam angazhuar nga Instituti Historik si hulumtuese shkencore për shekullin e 20, me fokus të veçantë në fund të shekullit 20 dhe për rolin e lobit shqiptaro-amerikan, të cilën përgjegje do t'ju jap, por gjithashtu edhe për rolin e batalionit atlantiku në luftën çlirimtare për Kosovë, të Kosovës. Atëherë, sa i përket... Pra dhe batalioni atlantiku do të përfshihet në studim. Edhe batalioni atlantiku pa tjetër do të përfshihet. Këto dy janë temat e fokusim në hulumtime. Dhe ashtu si që tha dhe profesor Gashi, do të bëjmë hulumtime në dokumentet e kongresit, librarisë kongresit, po dhe të arkives nacionale në Maryland. Kontributi dhe roli diasporës dhe lobi shqiptaro-amerikan është i pamohushëm dhe është aq voluminoz që jo këto katër vëllime, por me qindra nuk mund të mbërthejnë. Por si do qoftë, ne duhet për këtë lobë të shkruat, përshkak se efekti tyre dhe impakti tyre në politikë bërjen e administratës amerikane ka qenë shumë i madhë. Prej fillimit kur Bob Dole, me ndihmën e senatori Bob Dole, Bushi senior, i vuri vijat e kuqe, pastaj deri tek bombardimit e presidenti Clinton, edhe deri te shpallja e koordinuar e pavarësisë, nëse mund të them kështu, me Shtetet e Bashkuara. Po ndoshta shikuesit janë të interesuar të dinë se si është ky lobim sot, cila është gjendja e këtij lobimi sot në Shtetet e Bashkuara për Kosovën. Shpresova se nuk do të më pyetë këtë pyetje, ashtu si ka qenë. Pse është, mendoj, hija e saj që ka ngelur, hija e saj që ka qenë. Ndoshta pse tash edhe nuk kemi tema kaq shumë të nxehta dhe pse unë mendoj ne nuk jemi shteti konsoliduar plotësisht dhe prapë na nevojitet. Por ndoshta nga mendimi që Kosova është tashmë shteti i pavarur, nuk ka nevojë për lobim? Po, është një lloj tjetër influences, se ajo që ambasador tan mund ta bëjnë edhe mund të jetë shumë efektive. Por Këshilli Kombëtar Shqiptaro-Amerikan nuk është më, që ka qenë një grup shumë efektiv. Shoh që kongresmeni Dioguardi po bën përpjekje të qëndroni kyçur,
Tjetër nuk di se kush është duke bërë ndonjë gjë. Të them drejtën, s'paku sa lexoj në mediat tona të komunitetit. Profesor Gashi, ndoshta është e vështirë të krijosh studime që të jenë të pranueshme, si thua, në qarqet e huaja akademike për shkak të toneve që janë shpesh nacionaliste, për ata që shkruajnë historinë në Ballkan. Si shikoni ju këtë? Pikrisht, mirë e keni vlerësuar, nuk është e lehtë, por ne kemi menduar që ky edicion të jetë pak më ndryshe. Për faktin do të jepet shumë rëndësi metodologjisë dhe proveniencës burimore që do të përdoret. Pra, jo çdo burim do të shërbej për të shkruar këtë histori, dhe me që edicioni do të përkthehet në anglisht, është mendu që për së cilën fush recenzionin shkencuar ta bëj një nga historianët evropian, historianët botëror, eminent që merret me atë fush studimi. Ju faleminderit. Faleminderit edhe për juve që na dhatë këtë mundësi, kjo do t'i ndihmoj projektit. Shumë faleminderit.